Malva și. Ha, Malvas. Ça po bën këto gojsi? Alla be gojsi. Rrima në kanal. E po duhet më dal. Me rresh ashtu. Shtyllën. Po. Po be. Po vjen rrima mane. Ha, po po vjen, vjen, vetë duhet më rresh kështu si fort. Uf. Jo, jo, halal. Mie. Oh. Kuşi. Ha. Erdhë rryma? Po, erdhë. E, kuşi. Ha. A munësh me ardh me marrë bankomatin se s'o ka qetë pare, diçka e mos po qetë nejka. Ha?